Qeveria e dritan Abazoviç do të vijojë të jetë në këmbë. Kryeministri Malazez ka arritur të bindë presidentin Milo Gjukanoviç për të vijuar bashkëpunimin. Qeveria miratoi pak ditë më parë marrëveshjen me Kishën Serbe dhe kjo shkaktoi përplasje të forta. Partia e Gjukanoviç paralajmëroi se nuk do ta mbështeste kryeministrin, por palët kanë gjetur dakordsinë ditën e sotme. Gjatë një takimi ata adresuan shqetësimet për marrëveshjen me Kishën Ortodokse Serbe, për të cilën vendosën të kërkonin mendimin e ekspertëve ligjor dhe shkencor përpara miratimit dhe vendosje së saj në zbatim. Bashkërisht u vlerësua se është në interes të Malit të zi dhe të ardhmes europiane, ruajtja e stabilitetit politik dhe përmirësimi i funksionalitetit të institucioneve të sistemit, në mënyrë që vendi kandidat për antarësim në bashkimin europian, në një kohë sa më të shkurtër të përmbush detyrimet që dalin nga agenda europiane, thuhet në një komunikat të qeverisë së Malit të zi. Motej theksohet se marrëveshja duhet i prezantohet edhe njëherë publikut profesional dhe shkencor të Malit të zi për të parë aspektin kushtetues. Po ashtu palët kanë rënë dakord që gjyqtarët e kushtetueses dhe antarët e këshillit gjyqësor të zgjidhen me konsensus. Është një vlerësim i përbashkët se kjo do të tregonte qëndrimin e përgjegjshëm të shtetit ndaj inkurajimit të institucioneve të BE-s për të përmbushur efektivisht kriteret e përkohshme të mbetura për sundimin e ligjit dhe për të krijuar kushte për përshpejtimin e procesit të përgjithshëm negocius, thuhet aty. Në njoftim thuhet se presidenti dhe kryeministri janë dakord që pavarësisht dallimeve politike që ekzistojnë, zgjidhja duhet kërkuar gjithmonë përmes dialogut brenda institucioneve. Gjithashtu Gjukanoviç dhe Abazoviç dënuan çdo formë të gjuhës urrejtjes apo dhunës, duke theksuar se harmonia ndëretnike dhe ndërfetare është kapitali më i madh shoqëror i Malit të Zi dhe diçka për të cilën vendi ynë njihet në të gjithë rajonin dhe Europën, përfundon deklarata. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.